që po flisnim për punën, edhe pa. Një pyetje. Armë, ka pasur vëllai juaj, sepse thanë që mund të ketë pasur armë për shkak se punon të roje. Ju vetë, ja. Keni informacion që ketë pasur armë? Ja. Kush e ka pasur? Ato ta din ku a kanë gjetë armën, ai nuk ma ka shpre në herë. Se edhe bile, ai s'ka pas se ka qenë në ruje, që ka tashtë armë ati, ti ishte për tashtë armë ato se shtetë ato. S'kishte pëse me majtë armën. Ai hasëm një ishte, shërë me kanë s'kishte, gjion s'kishte. Ai ka pas një të buza vetëm nga të njetë në vetë, dërshë atë ditë si ka hinë tokë. Që do dhe armën e? Gjatë kohës që ajo denoncua i zhdukur, folët me blerinën, me fëmitë? Kam fol mas i kanë bënë denoncimin. Nga 22 vjetë që atë ditë kam shkel që atë rrugë. Shef që atë rrugë? A erdhe për që atë rrugë? A, si erdhe në bashkë edhe këta zatë një. Që atë ditë kam shkel. Një ditë mas i kanë bënë denoncimin ne kam shkel që atë rrugë. E ne kam merë këtu. Ajo ishte të dalë në derë, unë isha këtu. Si tuk përre folim bashkë. Ajo u futën e këtu ka pëmë, se qaj mora atje të me nej, kishtë i ditë që ka ndorë, më duke të se qëta ka pas, qëta e shef, qëta se janë. E mori atje, nështë të kastile e ka marë për mu, ose kisha gjithë të dras, s'ka pas për dalë. Atje, me mjesh, Ta është janë ke punë. Erë, tup, vëllaj, ta është ti gjonë, më në të të tërë. Po, ka marë gjonë në shpi? Jo, tha vetëm pashaportën të. Mirë. Po makinën, ka hikë tha me gjithë makinë. Re, u tharë, që halli me mendë mi, atë që halli ka pasë. Po në i shërë, në i gjonë, në i sena, mas kini bo, tha është lafëm. Jo. Po ku a djali? Tha në gjumë, ka qenë punë të ka në gjumë. Gjalli madhë? Gjalli madhë. A i vogli e kishtë pasë, unë se pashë atë ditë faktikisht, e shafë për ditë, që aty më përgjerët. Tu ka lusë, përgjerën e kam drejtë rrugës. O, tha, nuk se kam pa unë, tha, ka hikë, tha. Amarilda, tha, ka hikë në punë. Tha, shë e ke patë në kryesë, se se kam pasë. Po, po, tha, ka hikë në punë. Nëse me këtë rast të uqu djali, thash mirë, që e djali në malë, thash se kom shku dhere tje, thash të vjerë në ajë. E, që e dul djali. Sa bo 25 vjeq, 24 sa është, që atë ditë e këmë dhe në dorën të. Pra ne halët e ati vlajtë tim si sjanë, asë zë ishte molit. Pra ne si. Edhe nëse i ku e mora djallin të unë, thasht, për të pra gjargjë thasht e tje po shkëm të bëhëm gati, thasht pres aty, erë në nusja, hikëm. Ta kërkonit? Po hikëm të shtë ndekë, se unë thasht, a ke bëndër në zipo, a kam bëndër dje, tha.